Pushime tragjike për çiftin e turistëve. Burri zgjohet dhe gjen gruan të vdekur. Pushimet kthehen në tragjedi në një familje austriake. Burri zgjohet nga gjumi dhe sheh se gruaja në krahun e tij nuk merr më frym. Në gjendje shoku telefonon i alarmuar ambulancën dhe kërkon ndihmë, por kur vin mjekët për gruan 49-vjeçare nuk mund të bëhej më asgjë. Ajo kishte vdekur në gjumë, për shkaqe që presin të saktësohen nga autopsia. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të ditës së sotme në kampin Lignano Sabbiadoro. Gruaja që ndroi jetë ishte një turiste austriake, e cila kishte ardhur së bashku me të shoqin të kalonin pushimet në këtë zonë. Dyshimet e para flasin se gruaja ka pasur probleme të hershme me frymarrjen.